Mirëmëngjesi, miq të dashur. Edhe sot jemi pranë luleve dhe për sot kemi zgjedhur që të bëjmë prezantimin e një lloji, të cilin mund ta mbjellni kudo në kopshtin tuaj apo edhe në vazo të ndryshme dekorative. Është fjala për llojin impatiens. Janë lule të cilat duken mjaft bukur me këto gjethet që i kanë në pjesën anash dhe lule të cilat formohen në mes që kanë ngjyra të ndryshme. Ka ngjyra të bardhë, ngjyra pembe, vjollce, ngjyra të kombinuara, do të thonë nuanca të ndryshme të ngjyrave, të cilat mund t'i kombinoni në hapësira të ndryshme të shtëpisë tuaj. Si që thash edhe më parë, është lule për ambiente të jashtme. Kryesisht është e preferueshme që të vendoset në hapësira ku ka hije pak. Do të thonë, nëse ka diell të shumë diell, atëherë nuk është e preferuar. Do të thonë, hija është hapësira ku këtu më së miri zhvillohen. Ne do ta mbjellim këtë lule në një vazë, të cilën mund ta vendosni kudo në kopsht. Edhe për këtë lloj, sikurse edhe lloje tjera, do ta përdorim substratin, i cili i ka materiet e nevojshme për zhvillimin e saj. E shtojmë një sasi të dhëut. Dhe e largojmë lulen nga vazoja aktuale në të cilën gjendet. Shikoni, ka një rrënzim mjaft të dendur. Ja, pra. Kjo kur të zhvendoset, domethënë në vazon tjetër, do ta zhvilloj edhe më shumë rrënzimin dhe do të ketë një lulzim sa më të mirë. Shtojmë tani substratin për ta mbushur gjithë vazën. Është një lule mjaft e veçantë, të cilën e preferojnë shumë për arsye se gjatë tërverës jep një lulzim perfekt. Domethënë jep një pamje shumë të bukur në kopshtin tuaj. Është e preferueshme që ku pas kohë, domethënë të bëhet edhe plerimi me plera ushqyese, që të kemi edhe një lulzim sa më të mirë. Plerimi mund të bëhet një herë në javë. Dhe në këtë mënyrë do të kemi lule të mjaftueshme, lule të bukura dhe gjethe të zhvilluara shumë mirë. Masat tjera për kujdesit më rëndësishmja është ujitja, sepse kjo ka nevojë, ky lloj lules ka nevojë për ujitje të mjaftueshme. Por gjithmonë duhet të bëhet testimi dhëut, sepse mund të shkaktohet kalbja e saj nëse bëhet ujitja e tepërt. Dhe kryesisht duke e bërë ujitje në pjesën e dhëut dhe jo në pjesën e sipërme ku janë gjethet. Është një lule që ja vlen ta keni në kopshtin tuaj gjatë sezonës së verës. Tashmë thoj se kemi përfunduar me mbjelljen e saj. Këtë mund ta vendosni edhe në për saksi të gjata, do më thonë 2 ose 3 copë varësisht nga madhësia e asaj saksie, dhe e vendosni në për balkone ku do t'jep një pamje shumë të bukur. Pastaj duke i kombinuar ngjyrat mund ta bëni një peisazh edhe më të bukur. E kemi përfunduar tashmë mbjelljen e saj. Këtë vazë mund ta vendosni kudo në kopshtin tuaj, në tavolina të ndryshme, në cepet të ndryshme të balkoneve dhe do të jep një pamje të mrekullueshme. Kaq kishim për këtë javë, shpresoj t'ju ketë pëlqyer lloji që kemi zgjedhur për sot dhe ju ftojmë që të na ndeshni prapë javën tjetër. Mirëmbëjtje.